Jam lot me nena, lot me. Shiko, shiko. Edhe nga Lushnja dhe humoriste kjo dreq. Po, nga Lushnja janë tërë budallaçka me, janë tërë budallaçka me. E me nëna, Eme, zemre, qa ben me? Qa bën ti me, pse i ofendon lushnjar ti me? Qa ke, Budallaç. qa ke me? Daniel, përshëndetje, mirë se vjen në podcastin tim, me çfarë merresh? Unë nëna, Ha, me çfarë merresh? Mirë mbrenda, Mirë brenda, me çfarë merresh? Me të zënë zhapga. Daniel, Me zënë- të lutem, me çfarë merresh? Punoj, nëna, Ku o nëna? Qa të dali, nëna, ba u shtjell, kështu, tulla, beton, llaç, Mirë, me mirë. lopat, me kazë. Okej. Daniel, do me thënë, tema sot interesante e zgjedhur nga publiku im i dashur dhe i nderuar, është a falet tradhtia dhe pse? Pak shpejt Daniel, jo me slow motion, të lutem. Shiko, shiko, mona bërtit me budallaç, këse na trëma, sa do flisa unë u trëma. Lushnja me la lushnja, po ha. Gjota si nëna. Unë se deri tash se kam falur tradhtin, them të drejtën, këto dy fjalë ti them sinqerta, po deri nesër nuk e di, mbase do më qëllojnë ai, do më lëvizi mendja, do iki për lesha, ku ta di una, mbase do e fal, po deri tani se kam falur, kam qëndruar burr. Burr me r. Si rrota traktorit. Qa ke të vjeni nat, qa ke të vjeni nat? Nëna, po ti e ke falur tradhtin? Na mallëngjeve. Ha, maj, ha, maj, lëri llafët. Këmbët o shpirt, o shpirt na mallëngjeve këmbët. Po, Po dridhen leqet? Të lutem shumë, unë përgjigjen time do jap pak më vonë kur të mos kem audiencë ose çika do ta kemi audiencën pak më të lartë. Mona, bëj port në rrek rrek, po hë, fol tani që të fitosh dhe audiencë, mos na lë. Audienca ime nuk varet nga ty zotri, varet nga mua. Po nga ty me, po ty po të them që të flasësh ti, o Po, tani, më budallaçka. Qa kërkon tani re? Ta bëra pyetjen, më bërtit. pyete do ti? Mbylla me gojën se vjen era raki dreq. Dreq të marri dreq që po pi kështu. A Daniel- ti e ke falur ndonjëherë tradhtin apo jo? Më Do thuj flasim drejtën. vitin tjetër, do flasim vitin tjetër, natë e mirë. Natë e mirë. Ja pra të dashur miq, do flasim, do shihemi vitin tjetër bashkë. Kështu që se dikur të lash, të pash, të humba unë ty, se dikur të lash, të pash. Pra të dashur miq, me duhet se vdiqa, por jo shpirt, se jam këtu, jam tek ju. E dali kam larë çorapet po. Jam tek ju shpirt dhe do vi te ju. Jam te ju shpirt. Zez, moj Kristian, vajte 30 e këca kusur vjeç e del bën si. Daj se më fusa një port kështu pa dash. Au! Au! Qa ke pi sot? Asi gjë shpirt, atë që pin tëra gratë. Vazhdojmë. Kërkoj ndjesë sepse gjithmonë humorist, e di çka ka thënë Zef Beka? Zef Beka mos më lini të gaboj. Baba Jul Dedës, Zef Beka me Zef Deda. Jo, baba i Gazit. E di çka ka thënë baba i Gazit? Gaz humoristi, si e ka më ai? Jo Zef Deda më jo. Ja me Zef Deda dreqin. Ai moj ai. Baba i Gaz Gjymit. Çka e ka me Gazi? Gazment Paje. Çka e ka me Gazi që është e portokallia? Ju lutem. Mos më lini të gaboj. Po, a e di çka ka thënë Luftar Paja? Luftari, e di çka ka thënë? Ka thënë kështu. Gjithmonë një aktor i mirë nuk qesh asnjëherë me veten. Kështu që jemi drejt për së drejti ndodhin këto lapsuse. Kështu ka thënë Lufti. Gjithsesi, Luftar të ftoj për një podcast super të këndshëm, që të na japësh një çik leksione. Leksione, hajde Rimi, Rimi, Rimi Papadini, Rimi, Rimi, do ftoj një, më fut, qa të fusun tyre? Të të ja i sekondë, ma shradë në shpirt. Me radhë, me radhë ka vrim për të tëra. Për të tërë, më për të tërë. Labi, përshëndetje. Ku jeti me në? Përshëndetje, si je? Qa po bën, si kalon? Mirë, tashi, nga jeni dhe me qa merren juve ju lutem? Gjallë je? Gjallë jam, jo kam vdekur, po flas në aparat, sa gjallë jam. Jam nga Vlora. E kuptoj, pas kemi Vlora, pas Ta se kemi dhe mua më Ha? Qa po bën ti? Qysh ke qenë? Pas Mos tha se kemi, kishe të në shtylla e sot. pas kemi Vlorën. Jo, Vlorën, jo. Qa? Yes, jo, Gorrishtin. Nga Gërbishtja jeti më? Ja, pra të dashur miq, sapo ka ardhur njëri nga Gërbishtja, nuk nga Gërbishtja e Vlorës nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë. Dëgjo, Nga Gorrishti. Tashi Nga Gorrishti, mo. Gorrishti, okej, në rregull. Tani, ore si si budallin jeni ju nga Gorrishti, është e vërtet? Ti se dina bie Vlora, jo Gorrishti e zez. Edhe fillovi tani, jo, a Vlora. Fillovi tani me Ta u me mua ti. Ta u bythën me mua ti e. E, me e. Po si ka Gorrishti. lushnje, ku e gjeta shkollën unë pe lushnje, moj nane. Jo na lushen ju për të qirë kurvën. E, E me, shtyp. e, me, e, po dëgjoj këtu, që do Më thosha thuaj. unë, e ke ndjekur podcastin tim? Çfarë mendimi ke për podcastin tim? E para, dhe pak shpejt jo me slow motion, se ka njerëz nuk do të presin Më ty, nuk pëlqen- do hapësh nuk do Më hapësh pëlqen, më pëlqen emision, më pëlqen emisioni yt dhe unë ndjekin si fshat. Vetëm qend nuk u ndjekin se flën gjumë në këtë orë ku ju kur japni. Bravo, bravo, tani duar trokitje. Bravo, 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 bravo. Tashi, Më thuaj. Azina, juve, Labi, a je në një lidhje apo je në një zbridhje? Do me thënë, në zbridhje në kuptimin ushar është i ndarë, i zbërthyer. A je i lidhur apo je i zbërthyer? Ju na Për gërpisja. momentin, për momentin i të zbërthyer. Je i zbërthyer. Okej, me që je i zbërthyer, unë do pyesja, a e fali tradhtin ju nga Vlora apo s'merrni vesh? Po ku merrni vesh ju nga Vlora? E jo e drejt, merr vesh ti nga Vlora, dashur i pirlo. Vazhdojmë me budallan e radhës. Merr vesh ti nga dashuriçka, dhe jo e drejt. E o, qa njerëz. Se dikur të pash, të lash, të hum. Kërkojmë djes, kërkojmë djes, kërkojmë djes, kërkojmë djes, kërkojmë djes. Vazhdojmë me antikapatin e radhës. Alo! Po pse shohën më handikapat po më njoft? Pse thua shu, po këtë na respekto sa të vimi, e të na shoj. A thu më na gabim se erdha? Pse më në ne dëgjove ti e qa bë shqiptari si e dëgjon fjalën e keqe moja qivja teme. Bo, Qia teme, qia teme. po si e dëgjon shqiptari atë fjalën e keqe Po moja se dëgjojnë, kishe fol mirë, kishe fol mirë, kishe dëgjuar edhe fjalën e mirë. Mirë, Unë futa më të shmet, edhe Ja, sem prej Shkodre, prej maleve jam unë. Po çka rëndësi nga jam, a do të më kallëzu gjithçysh prej ka jam? Ama më bërtit se ju nga Shkodra, ama ju që ju kap zonë e treshit Lezhës andej, ama se e di si jeni ju? Ju të hani të gjithë, nejse, dëgjo tashi. Me çfarë merreni juve dëgjoni ti Ido, si e ke se unë ngatrova. Ne kam një rezervuar peshku. Aha, do ha kemi peshk, bravo, do ha kemi peshk, do ha kemi ngjala, do ha kemi qefull. Ta ka vajt kile peshkut. Peshk troft, mojmë, tash varet çfarë peshku kapim për me i dhonë. E kuptoj, dëgjo, Me kon peshku po i mirë, peshqit, japim, e me kon peshk, me kon peshku i mirë, i japim peshk të mirë. Me kon peshku i lodhun, i japim më të lodhun, se Okej, nuk e peshqit e falin tradhtin? Peshqit se falin tradhtinë, tradhtia nuk falet. Ti mendon, o sa më kanë si ca, ti mendon do me thënë se peshqit. Do me thënë peshqit, a... O vetëm konxhi, vetëm vetëm gjeli, vetëm gjeli ja fol tradhtin puls. Burri nuk i fal tradhti grus. Qaj zonë burri nuk ja folë. Kurmazin burrit, aty! Aty! Burri tha, burri nuk, nuk fol tradhti. Ko, konxhi fol tradhti, se konxhi ka pula shumë edhe fol tradhtin, se prish punë aty. E kuptoj. Mirë. Faleminderit për juve, faleminderit, kalosh mirë, respekte. Mirë, ky pra ishte peshku i radhës. Mirupafshim natën e mirë. Faleminderit, faleminderit se zau karepsa sot. Unë ça paskam unë sot shumë e qyqe, qyqe, qyqe. Droga, au, ça energjinë e kiçës do doja tani. Po shpirt, kur e do? Kur, një kiç nuk bën, are ti drejt ke blloku zari do fam çfarë e drejt. Kërkojmë ndjesë, kërkojmë ndjesë, nuk ndodhi asnjë gjë, asnjë gjë, asnjë gjë, asnjë gjë, kërkojmë ndjesë. S'ka problem, këto gjëra ndodhin, jemi drejt për së drejt. Drejt për së drejti, është ora i natës. Okej. Okay. Mirëmbrëma Kiçe. Mirëmbrëma. Si kalove. Mirë, po mirë, faleminderit që më pyete. Mirë jam, mirë, mirë. Pa lek, pa hajt, po pa bone si gjithmonë. Tani. Ja, ti ke qenë për bukuri, e ke bredhur, e ke ke shijuar jetën, pse kështu ti? Po unë jam nga Lushnja, me ku di unë që jo jetën. Po Po, dëgjo. unë e di ku je ti se të njoh shumë mirë aty afër jemi. Ua. Kemi pas bërë. Jo, jo, ke pas bërë me njerit. Mirë, E s'ka. mban mend Samuelin. më. Kush? Samueli, Samueli. Ja të hapi që katalogun, dale me ku e kam katalogun, prit mos e kam të shënuar këtë. A më e, mos bëj kot, e i pari më e që e hapi për fillim. Prit? Prit? A zeza nene, jo, Samueli s'qe nga këto. Nuk të mbaj mend, shpit e kam katalog sa duhet Samueli. A, sa e mban mend, ishte i pari, pari i kiqe, pse bën kështu ti? Jo, po pse me ku ti i ke qenë ti aty poshtë dyshekun, ke parë mua kështu nga Po mirë me ti vetë e ke thënë ti, unë kur doja të ta fuste e për fillim, nuk dija me nëna, që është hap shaka. Tregojemi. E, me, e, po dal ti provoj ah. tani me ma se di, dali një sekond aty rri. Ha, po më u kthe këti se hyn brenda pastaj ne. Që nga hapi? Po hapi, hapi ti që. Dëgjo, dëgjo. Uh, ai ka qenë Samueli, ai ka qenë i pithrop tjetër. Dëgjo mua tani çfarë do them. E mirë, mos i merr për keq se shaka bëjmë. Po pra, nga jeni juve ju lutem? E aty afër teje. Nga fshati edhe ti re. Po jo, se jam nga fshati. Po nga je ti re. Po mirë, pse isha fshatar dhe nuk e gjej këtu ti nga fshati vet. Pa do ti re. Çka ke më? Mirë, mirë, dëgjo, dëgjo. Po, e, një pyetje kështu do na gjesh ndonjë nuse nëse kemi ngel beqar. Zeza nene, qysh e do? Me vrym. E do me vrym, urdhro t'jap shishën, se edhe kjo ka vrym. Ja, ku Dëgjo, të dëgjo, gjë. me këtu tani. Unë, uh, mirë se vjen podcastin tim. Ne ndëm pyetjen, po ha. Uh, pyetja sonte, për, qa pyetje dëgjove? Është pyetje ndryshe kjo për ty. Sa herë i ke rënë me dorë në jetën tënde? Ai sa herë ke futi gishtat. E mirë, kjo ishte mbrëmja, do ta mbyllim për sonte. Bravo, e mbyllëm për sonte. E mbyllëm, bravo, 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 bravo. Bravo, bravo. U shkrin këto me nena, u shkrin këto. Do lahu me atë gjipar, do vish te shtëpia ime. Të do vijë te shtëpia jote. Po, ik, më është do të... Kisha tre orë, i thosha, do më bësh ofertën, do më bësh ofertën, do më bësh ofertën, jo, do vish te shtëpia ime. Au, thash, nga vjen gjithë ky presion, ka thënë njëra. Qa është gështenja, frut apo perim? Unë tu e pa kështu. Edhe ai duke më parë kështu. Edhe unë që të çka ke karë shef. Nejse, nejse. Dashuria e parë nuk harrohet, sa do që të mundosh një ditë. Re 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 re. E moj, e, prapë fute mu ti? Ere dreqi këti. Prap të Ma futa, prap dej të dora. gjinoçka, dej. Ere dreq aty. Dhe unë të dua një ditë, dashuria e parë nuk harrohet. Dhe sa do një di re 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 alo. Alo, alo, ty bëja sikur s'të dëgjoja, me zërin e ngrohtë të përqafoja. Alo, alo, Albi përshëndetje. Albion, përshëndetje, mirë se vjen podcastin tim. Albi, Albi. Albi. He, me me dëgjon. Iku, me s'ka paguar valë interneti ky me jo, me jo. Alo, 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 ty të dëgjoja. Me zërin e ngrohtë të përqafoja. Alo, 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 ty të dëgjoja. Me zërin e ngrohtë të përqafoja. Alo. O, tre orë me të bërë ofertën. Tre orë me të bërë ofertën. Ah! E thash, po pa marrë ofertën. Pim mami gëtë me kosit. Futej por, pa jam dhia zemra. Se ka me butonën, e shkreta nuk del me buton. Ida, përshëndetje. Që si je? Po mirë me, këtu e gjeta ty për tyrë me teme, për të marrë për të marrë followers sa mua me. Mo Ida! Nuk ma drejki zverë. Se të ngjaj. E me dëgjon! Të ngjaj, moj. E me fol! Alo. Më duket se s'ka valë. Alo! Alo. Jon, po. Se kam. A më ngjon mi? Të dëgjon! Po të ngjoj, a më ngjon ti? Ua, se gjoj fare me... Alo! Kiqe. Një sekond, një sekond, një sekond. Alo, kiqe. Alo! Alo! E oqëm, e oqëm, bravo. Hmm. S'ka të dytë si mua, nuk ka të dytë si mua, nuk ka të dytë si mua, nuk ka, jo, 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 nuk ka. U ka rep çupa sot u be, dana. Po qa ke me mua, me, qa ke me mua? Alo, alo. Më fut, prit shpirt, me radhë do ta fusësh dhe ti, prit, se do vi dhe radha jote, prit, prit, prit se kemi Mandi, Mandi përshëndetje. Përshëndetje, kiqe, si je? Nga jeni juve Mandi, pse s'e hapni kamerën juve ju lutem? Po s'kam po s'kam shumë njerëz, po. Po ça lidhje ka, kamera hapet? Po s'më hapet, mo. E me mirë me. Tashi, ë, nga jeni juve, prezant, bëj një prezantim 2 sekondë të vogël, lutem. Të përshëndes nga Labëria. E Labëri, moj Labëri, e kush tashti moj, kush tashti, e Labëri, moj Labëri, e kush tashti moj, kush tashti, o qa do pi moj, qa do pi, o kush tashti moj, kush tashti, bravo, bravo, sa këngë e bukur, kush ta ka mësuar, kush ta ka mësuar. Më dëgjon. Mandi, të lutem se s'jemi për muhabet kafe tash se i qive rob tash jo Mandi tani. Si ke kaluar, me ça hëngre bukën, ku Jo, jo, jo. Të lutem tani Mandi Po se të jemi pyes, po të pyes. e, në rregull. Respekt. Okej. Je super gocë. E di, dëgjo, ë tashi do më marrësh i polonisht se kam qef. Po s'di vllai. Se ju nga Vlora, dhe kur, dhe kur zgjoni në mëngjes, ku po shkon? Po shkoj në banjo, po shkoj në banjo, po shkoj në banjo, në banjo. Oho! Je e madhe, respekte. Respekte, faleminderit, faleminderit. Faleminderit, mirupafshim, mirupafshim. Kur vete në Vlorë, ku do shkosh o motra, edhe i kthehem unë nga Lushnja. Shumë, prit, prit do ta interpretoj. Unë duke ikur kështu, i kemi parasysh? Unë nga Lushnja, ku po shkon, del ai, gangua, o motra, ku do shkosh? Edhe unë që i kthehem, o në Lushnja, në banjo mo, jo, në banjo mo, në banjo. E, kështu me në në. Na meke, heme se më dhitesh dhe ti e uruar, heme se më dhitesh dhe ti. Tashi, kush është ky që bë bje telefon? E, car dreq. Kush është ky që po i bje telefonin? O, me nene! E, me nene! Kiqe, kiqe, kiqe! E dini ju që jam këngëtare apo jo? Visi, përshëndetje! Përshëndetje. Mirë se vjen podcastin tim Ervis, nga jeni dhe nga flisni. Nga Shkodra. Hajde me ta marrsha. Do marrim një këngë, do marrim një këngë nga Shkodra bashk? Si thotë? E marrim. Do ligo sa në penxhere, për me pasë... Jo, ishte kohë, do ta imitoj si njëra. Do ligo sa në penxhere, për me pasë kush po vjen. Oh, na vjen një djalë beqar, bythën vajzën time ka marr. Oj, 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 la... Dëgjo, nga jeni juve Visi nga Shkodra, me çfarë merreni në Shkodër? Këtu, pasim parsim. Si? Puno, roje parkingu, si me si? Pasim parsim. E kuptuam, bravo, merr ai çik pagesë aty? Po. Shiko, kur Luiz Ejlli isha Shkodra, e përshëndesim Luizin, e kemi shumë gjanë. Ai ka bërë një këngë, do ta interpretojmë pak bashkë? Së njoh. Asu s'të njoh ty, zemra mirë pafshim. Po pafshim. Ama se na dha i hije të rënd, fiki çik drita ti ki syri keq se që ja ropt, na dha i hije të rënd, sikur thu ti, që ja ropt, Shkodra, na plasë trapi. Se dikur të lash, të pash, të humba unë ty, se dikur të... Part of life, përshëndetje! Përshëndetje! Përshëndetje dhe mirë brenda! Mirë, s'ka problem, shpresoj të kish fituar dy followersa, nuk ka problem. Mos i bën ju kancer mlenjce, ju ha mishin unë. Një sekond, një sekond, një sekond. Ben Kruta, përshëndetje! Përshëndetje. Nga jeni dhe nga flisni? Unë jam nga E, po i fusim një të vjeri, më. I fusim në E, me e. Dëgjo, ama në këtë shprehjen me nëna ime kush e ka thënë? Qja, kush është Abdullah që e tha këtë që e keni marrë gjithë si shprehje ju? Ka qenë një budalla që nga dushja, nga fshati. E, me e, me pa Abdullah që ka man, sa bët zoti ma ata. Dëgjo, dëgjo. Është akoma e famshme, budallaçka. Ma njerëzimin kam akoma. E, po bravo, një duartrokitje për atë. Dëgjo, dëgjo. Nga jeni dhe nga flisni juve, mirë se vjen podcastin tim, mirë? Thash një nga jam, budallaç. Ere, mirë, se s'maj mend, ere. Qa i keni këtë nga Fieri budallaç, budallaç, këjure? Po të ka ikë me memoria, bërë si E, e Nemo. Po të kisha memorie do isha këtu me ty, unë tani? Po që ku do ishit? Ku do ishit? Ata e thua, ja, ke drejt. Dëgjo, dëgjo kiqen ndonde të tani. Unë do ta marrim një polonishte apo do flasim një çik për tradhtinë apo dashurinë e parë? Ti zemra kur e ke për virgjërinë, një pyetje. Ka qenë Ka qenë një 17 vjeç kam vjeç kam qenë kështu kujtë. 17 për 17 për 18. Si ishte zemra kur e ngjeve për të parë? Po e kam hequr. Po e kam hequr kurve. Po qa lidhe ka mo zemra, vryma jo vrymë unë, qa lidhe ka tani? Mos përdor fjalë kështu se mund nxjerr, mund të përfundosh dhe jashtë live-it. Tani lutem, Gjo, gjo tash, Gjo tash, gjo se po po të më kuptosh tamam, e kam tamam, e kam hequr hequr me lekë domethënë. Dëgjo, dëgjo mua. Tani se zëri po vjen, i vjen zëri dy herë mbrapa, nuk e di ça ka, kush e ka problemin, ndoshta e ka thy djali, do ta nxjerrim tani. Djali miropafshin natën e mirë. Gjo, gjo, ma, gjo, Përshëndesim Ti Fieri. Ti fajin, ma, se gjithashtu gjithashtu gjona, gjona ata që ke futur. Mirupafshim Apollonia Fierit, mirupafshim, mirupafshim. Hajde natën e mirë tash se na. Se dikur të lash, S'të pash. Motre e tik gjatës jeti, kush është tiku me nene? Kush është tiku me? Me tiku, kush është tiku me nene? Se dikur të lash, s'të pash, të humba unë ty, se dikur të lash. Pa? Më thuaj, qa ka? Ti e? Më thuaj qa ka? Asgjë nuk ka. Të përshëndes. Faleminderit, faleminderit. Nga jeni juve? Unë jam nga veriu, por nuk do ta specifikoj qytetin. I ke thënë mami ti që ke po përdor telefoni dhe ke hyrë në live-in tim? Jam më e madhe që të në mosh. Po s'ka problem, s'ka problem. Okej. Mirë, mirë, mirë. Je shumë e mirë. Do të të përshëndes dhe të uroj të mira. Okej, nga jeni juve ju lutem dhe nga flisni? Unë jam nga veriu, edhe flas nga shtëpia ime. Shko, a je martuar? Po. Po. Moj, burri jo tradhton apo i qitem edhe ai, si ter shumica.